Mirë mbrëma, privejista. E di që ju ka marrë mali, sepse kanë kaluar plotësisht një javë që prej herës së fundit kur jemi parë. E sonte me zisë po presim me i shpalvos me juve të gjitha triat sa i përket showbizit. Natën e sëntme, po e nisim me një intervist me njërin nga ish banorët e Big Brother VIP Kosova. Në më shumë se 60 ditë, prej ti kemi kuptuar po thuaj se gjithçka. Por Art Gashi ka ende shumë për të na treguar, andaj ai vjen sonte këtu në privë për të folur për 5 datat më të rëndësishme të jetës së tij. Përshëndetje Art. Përshëndetje Andresa, faleminderit për ftesën privë. Mirë se vjen në privë. Art, si kanë qenë këto ditë që prej daljes nga Bigu? Çka ka trenë karrierën dhe jetën personale? No, ka bëj tash po arruna mi kalzu sa në të reja, se jena mësu di qysh me na pa njerës të ankohen, edhe qysh të menu që tash i dim, edhe shumit që na kene buft tesën me kalzu, që kajna të bu, që kajna të punu. Së fund vjena të punu shumë e projekte të reja. Lansu më së fundi kongën nana, jena të punu në tre kongë tjera, cilat për besojna ka da i ka dali, gratu alesh ka me parë. Cilin e ke punu sa ke qenë brenda në Big? Në fakt, kanga nana po është punu mrena. Shumica melodia kangës teksti, po pjesa tjetër mas tej e kena ndërtu bashkë me Fationin edhe Ukin, Mirdoni normal, se jena, unë e Mirdoni jena një, jemi një. Edhe dulit një projekt që e kena shumë për zamë, nuk është projekt komercial, nuk është projekt që e kena bu matematika për ta, din që me thonë, hajte bujna një kangë. Kështë e keni ndje që ashtu edhe e keni kena publiku. Qka ka tjetër përveç që a ka pjane për të ardhme në diçka? Po, në fakt, jena të punu me kryesisht mas Bigut, që ka u kuen pak problematik, u kuen që kjo pjesa e datave, ku bujnë për me buë muzikë, fakt. Mi mena gjuhë, për fatë mirë është Adi që mirë me këtë pjesë, dhe me gjithë një farloj balansin mes punës në studio edhe performancave të njerëzit, se në fakt, këtë njerëzit cilë të nga kanë dorëshve nga kuen Big, dojnë më nga po në për neja, më nga ngu të bo muzikë. Për njëjtë në kohë nuk uzojnë amelion shumë anash pjesën e kriptaris tonë, se dojme me servu projekte, edhe me mbajt një farloj që trendin e mirë, halo, normal, nësme të shku të ro. Kështu që kohë këmë problem, po përbëse e këna zgjidhë, edhe ta shkallun ma shumë se 2 muaj ditë, ka njerë po mdogët shumë lartë, e kuëm vetë pjesë e Bigut, po nuk e dip se po mdogët që u kuëm parat 5 vjetë, dhe nështë ta që kjo dinamika e nxarëve, mas Bigut u kuëm të epare madhe, edhe se di, po mdogët ka njerë po menej që u kuëm parat 2 vjetë, po mdogët se me kuëm në edicion me juve, ama herë dhe kuëm. Ka dohët shumë matë që prej që ke dojnë. Me që veqimi të muzika, njëa prej datave me të rëndësishme tjetës tante, e këtë gjithë edhe pjesëmarrje në The Voice në vitin 2017. Tregona pak se që shka qenë se eksperiencë. Sa vjetë i ke pas kur i konë? Sinqerisht nuk është të më kujtu, për dikon rrët 20-ave. 20, në 7, në 19, 20, nëse një vjetë. Të ka qenë eksperienca e parë në... Jo, në fakt, unë kom performu në për skena kështu, po... Kër kom qenë pjesë ansamblit, edhe skena matë vogla. Edhe në The Voice, u konë në hera e parë që kom dalë në skenë qashtë madhe. Edhe... Pritë shmërin e mija, kërë më shku në vojës e në konë tjeshtë veç me dalë, me kënu njerë dhe qaqë më u këthy. U konë një, kom dash një kësi eksperiencë që e këbë njerë njetë veç me thonë një më konë. Okej. E kom zhjetë si datë, se u konë momenti që e kom kuptu që për një me mundë me punu shumë pjesën e muzikës. Unë e kom dash gjithë muzikën, po në ashtë ta denë që atë moment të u e kom pa vetën seriosisht të e kom zëru si profesion. Edhe vojës e ma ka japë që atë green light, apo dritën e gjelbër që ti mund është atë grajse, atë njerës që duhet me dlerësu, më kam dlerësu shumije, se u konë një urije përbëme prej Albaskën, Dera, Irona Nishliu, Dzudzi, Besa Kogdima që u konë trajnerja, jam, Eugen Bushpepa, më patë kena punu me Eugen, të në une është një pej artisa që une e dlerësu i te për shumë. Edhe në qatë ku, kur njerës t'il, tojnë që ki potencial, ki vokal, dush me punu, është një pa shtyse e madhe, dhe u konë një par momenti që unë kom thonë po, dhe duna më marrë. A ka qenë e pështirë për ty rukëtime në Voice, me pështu për javës në javë? U konë një par Big Brotherve që aty nuk e pasur e zikë, kështu që me thonë prej konkurenteve tjerës, intriga, kështu gjona, nuk është që ka pasur shumë. Jena dasht në pak, është pak me bukën këtë pjesën e dashni se me konkurentat e tjerë nga me qështë një shumë e mirë, se se cili e kena pasur një qëllim, për nuk e kena pasur shumë vetën si konkurent, se kena di që publiku në fund veç e ka një farë dashni e për dikën edhe e qëmë për para. Po u konë sukses shumë i matë, se pa të mri dhe internetet live, dhe në pak, në vojë zhë qka është live, vetë se transmitimi live mas të i shkon. Që ajo u konë një moment të për kështu i madhë për mund, dhe më thonë në karjerën temë, se mu ka do këtë veta që jëmë shumë profesionist, se cili këngëtar e shë vetën
edhe këngëtarët më të dhënë që na i njohim. Për shembull, në një moment thonë me bëni një koncert autorial me një stadium, me mush stadiumin plot edhe atë me bëni një koncert till. Po e ti ushqesh me çetë sal. Po. E njëjti sa nuk unë edhe në Voice, kur kam dalë sa skenë më ka dukur se dëgjosh bota është e jashtë. Domethënë kur s'po gjen. A ke pas frikë kur ke dalë në skenë me performu për herë të parë? O zot. Domethënë u ka një problem se transmetimi në ekran është ndryshe prej renditjes që buhet kur buhen audicionet. Mm-hmm. Edhe u pranun dikon ja 78 konkurrentë rand para se me hiun me knu, edhe thash s'ka më vend, nuk më pranojnë. E dola pa pik stresi. E zula pa pik stresi, thash po knoj, të dëm shojnë në shtëpi, sa den tezja home, apo në ardhi un. Edhe kur dola i stres, dy fjallët e pare, këmë njësë me këtu kongë, në besa këtë dhime, shtyp butonin, nuk desha që ndodhe. Nuk desha, sinqeresht, ka njerë kër e kujtëj, se jenë kanë kalu 7 vjetë dikon, edhe kër e kujtëj, thëmë, o zët, që shko mujtë me kënu, se veç u drëdhësha. Dhe me thonë, me këqyrë gjirimin, edhe kër flasë mas nej me trajnerat, e shë so shumë, dhe me thonë, veç që dridhna prej emocioneve. Kalej besa, me nëzhe mora vetën e u këtynë këtë trenirat e tjerëve që e di që me nëzhe ku majtë vetën kështu pakajt kur u kry kanga. A ke mësu, po mendoj, ke mësu shumë, po ato leksione, a i ke përdorë mandi edhe në vitet në vazhdim? Kur ke inqizu ose diçka, tu ka kujtu një këshilë që ta ka njëpë? Po, janë shumë sa në fakt një prej këshillave që më pat jep Darko Dimitrovi, kur ka qenë fakt i ftuar prej besës me na këshillu, me një prej kompozitorëve më vlerësuar fakt edhe në tregun tonë, se po në shumë artista kënej. U konë që theke, kur po kënëm poshtë, ti menë se s'po pret me shku me kënu nalt, edhe po harën që edhe kjo poshtë është pjesë e kongës, notat edhe këto duhet mi kënu, edhe nuk dëshë mi kalu, kërë që kënej këto qysh duhet, edhe mas nej meru me pjesën që e ki nalt, se ti po tutësh atje nalt që e ki shumë nalt me kënu, edhe s'po merësh me këtë pjesën kënej, abdin pe kalën. E kjo më ka animu shumë tani edhe gjatë regjistrimit kongëve, se ka nej moment vokali ku dësht mu shtri te për shumë, e ti harën që edhe kjo pjesa e ullët është dikush e njën, dikush nashta ma shumë i pëlqen, dikun ku ti nuk je, tu shprej shumë vokal, po është një poezi e buku që do është mi ajap shpirtin. Masnej, Eugendi ka pas të e për kshilat mira, për besë nuk po flasë, e këna qenë kontakt për ditë, dhe më thonë, prej më nxjesim rame, dhe kur seshim atje, pëlqim për mes Whatsappit. Voicim ka më ka e pat formën e parë si këngëtar. Edhe jam falendërues ta njëtën, përse ata merret një prej datave më të rëndësishme në jetën tëmë, edhe një prej arsyeve që unë mjena me muzikë, fakt. Data tjetër që e kësë gjithë si të rëndësishme është gati se një vjetë mas kësaj eksperiencës në Voice, është punësimi në televizionin të shtatë. U konë hera e parë që unë jam angazhun në media, dhe më tonë, serioze. Ma herë këm pasë kështë, atin gegës që thojnë, momente, po tjesht e në konë veç punë qefi, jo me kontrata, po tjesht angazhime. Edhe në të shtatë, pa ta njësë, edhe ato tjesht me provu eksperiencën, dhe shë po apin televizion shumë i madhë, për një televizion i ri, diçka ndryshe, qka dhe isha me provu, ishë me po paka shumë që është një intervjist punës, se na ishim të angazhun biznesat familjarë, dhe nuk më kishë ra me shku me intervjistu dikush për punë. Okay. Isha e ri dhe isha me provu që është me të intervjistu dikush për punë. Edhe kur shkova, krejt ata aplikantat tjerë, unë punoj si me tonë, përshamu, në klanë, unë punoj këtë televizionin tjetër, dikush punoj këtë me një portal, se cili unë njefshim një tjetërin, veç mu nuk më njefshim kërkosh, asë unë si njefshim personalisht, po edhe po më avojnë ku punën te edhe unë tash në market. Ta, okej, ta, pëse kjo ardhë, tash pasha zodi veç me përru me këshu qush është atë në intervjista e punës. Edhe pashë keshë pak, atë një shto pak një varë, me të me pas nga u brugën. Po u kuen te për një intervjista e një nështë për pas stres, edhe u kuen komision Berati, Leo, Rohani, edhe u kuen një përvoj te për e mirë intervjista e pare punës, se ata bëjshin pyetje shumë serioze, unë u kthesha pak si në hajgarë, nuk isha stres apo marrë në ajo në punë, e po më doke që ajo pa të pëlqy, po heq zero në prishmëri që bëhet ajo parë punë, e po më doke që ju ka pëlqy që ajo pjesë, edhe mas e ma dha një mundësi, u angazhum, do më tonë njëra e parë që emisioni i parë me cilën kena punu, kënë me Kaltrinën, edhe fakt me Arbrin, me ekipin krejt që jena konë në emisionën mëngjesit, do të këmëshu shumë herët. Mas të një pata angazhu edhe në mëramje, punesha në televizion, bëjke diko një 13 orë në ditë, mu marë me televizion, në pata bu një
45 kila, me shne që jam i smut njën, po. Po, po, nësë të darim e u pesh, ja u jave një ilo shumë mirë. Po, më nuk poqosh herët, po, prej ati vitë, më nuk e manë menë kërë i gjuhë në 4 ose në 5. Pak, te data tjera këna me pojtë, se më djerë ka njerë mujshme. Me që ka njerë, jo shpesh. Dalim pra te data tjetër, që është pjesmarja në Heartfest, në 9 shtator 2018. Po, është... Dura me fajnë ndryshëm. Po besoj që të karua më shuheret. Jo, këtu kom nejtë shumë vonë. Dura me fajnë ndryshëm Denë dhe Agronin, se ata i pata pas misafirë të pëtum në televizion, edhe edhe me folë për artpesën, i thasha, ka më të si më ardhë, me kënu të përbashkë më nadun të artistat ri. Edhe u bënëm bashkë, unë, Marjani, Elvisi, Ideali, në fakt edhe Mirdoni, po Mirdoni ke nuk u bo puna me ardhë. E kom zjedhë si datë, se thash që The Voice ma ka jep që atë mesajnë që dushë më marrë me muzikë. Kur kom kënu në Heartfest, në skenë Heartfestit, publikë e në kondi kërë rrëth 9.000 njerës po. Edhe publikë që ashtë madhë, unë kësha po veshën e për filma. Ata nuk ishë në ardhë për mu, kështë në ardhë për festivalim, po unë kënësha, isha në main stage të kënu para kej qasaj masë. Edhe zgjeda ta një mi kënu ka pak edhe dhe kongë, dojla pak për konceptit festivalet, se Anisa, më i dukane, janë njësa më këndonja 2-3 kongë përqe publikut, i këndojshin krejt kongët, edhe më dha te për shumë energji të mirë, më dha shumë, nuk përshkruat si ndjenjë, nuk dimet kalëzu që ka dush me përjetu tjetër, për me më gjasu që asoj. Edhe u kur moment që kom thonë, nuk larguna më për që ti sardin, që gjithë shka tjetër mëna me lo njetë, që të nuk e lo. A tu ka do kënarë gjatë krejtë rukëtimit në muzikë që duesh me sakrifiku pak ato që nështë atë ty të pëlqanë me performu që është një kongë ose një rrymë tjetër, nërsa tira janë ato që pëlqenë për i publikot? Menej që se cili këngëtar, se cili artist e ka qëtë problem, deri sa e kuptojnë që përveç muzike dhe art është edhe biznes. Nësë do me përveç art e kishëm të letë, e bën një studio, se ta është më qenë pajisjet shtrajt, edhe bën muzikë vishë për vetën tonë, qenë një kanal një tubë edhe publikën. Po nëse dënë me dash publiku dhe në qatë masë që nasë synojnë, anë menej që dëshmi përshtatë pak edhe shijeve të publikët. Edhe është një sen që ti më nëshë me pas një kongë tonën që e ki shumë për qepi, po se cënë në kongë e dënë. Se cënë në kongë, menej që cili artist nuk qëtë nëj kongë që se dënë. E pëse po një tulli farë deklaratës, po nuk menej që duhet me qitë një kongë që se dënë. Ti është në disa kongë të një është shumë a mirë shpirtnisht. Për shambull, më për veti, kër e kom bo 2018-ën kongën i e tash edhe kongën dashni, demon e kongës, halen telefon e kom, u ku një prej projekteve që une me shpirë të një sa rengoj. Êshtë 2018-ën, asë nuk pëlqen që shë kom kënu, asë kur gjë tjetër, po emocionin që me apë konga. Po mas nëjë suna me thonë që i duktu tjera të ma pak ose diqka dhe pësin, ma të përshtachme për tregë. Okej. Pra e gjinë një farë, një lojtë valjonësit, po. Nuk më shkon me anis me kënon, mu ullë për shambull që aty, edhe atë shamin që e njëzën e mjanis me kënu në ashta atë turbo talavan, në veç nuk më shkën. Në ashta e kësha bu me ditë, me fitu, e të okej, po nuk më shkën. Kështu që nuk dalë shumë prej vetës, eksperimentoj se që të canë do të me bu artisti, se në ashta ki diçka që alja se ke zbulu dhe të vetë, dhe jenë pak zbuljem, po nuk menej që kena dalë në ashtë shumë prej vetës. Po ndrojmë pak kohë, po dalim të Radio K4, dhe vitin 2019. Të regojnë a paka shumë që shka fillu, ideja. Êshtë interesant pjesa që unë pa ta vendos me lonë televizionin, po tjeshtë nuk isha i gatë shumë me lonë televizionin. Kështu në krytë dëjsha, si isha me punu mu, se u konsumova te për shumë, edhe në fakt ma buni që aje pjesa që më bikim me punu shumë orë, edhe pashtë që njerëzit nuk të pranojnë edhe gazetari terenit, me dalë mjë bu pytje në shesh, me dalë kështu, adin, si dhe mos që tash që u te pru, po iku dhe më dhe bityne. E njëtë në kohë me shku me bu muzikë të natën, për njëtë të njerëzit, që ta njerëzim, nuk të pranën audiencë, veç e pashë që është gabim, formule gabume, dhe desha me u largu. Kështu që zgjidhja ke me dalë në radio, që të ke fundit të ftyre nuk të ashojnë, ke rasisht me, koncert vinë, po, ke rasisht me, po, i bona logarit, po ke rasisht me, se në qatë moment e isha një farëpon me që s'pëdi që a me bu, e vishu e pashë konkursin edhe aplikova në radio kërë, një konë, edhe aty nuk kom pasë, sinqeresht, sukseset matë më dhoja një që i kom pëmënoj dejtë tash, nuk kom pasë shumë pritë shmërit, më thonë, kom shku thjesht edhe po më dogo që kjo është cilë si suksesu, nëse se ka qita një kërkush, më sprit një shumë, avdim për vete dhe ma rezikoni. Se ka pas shumë teste, stafi i radio kërët nuk është shumë i madhë mirë, po të pjesa kër marim
në punë, dhe më tonë punëtor 3, gazetar 3, ka shumë procedura, dhe më tonë është, e ty të do këtë tjetër botë, nuk jem su me qatë sistem të intervistave, të intervistojnë, dhe më tonë, edhe njerë që janë të nivellit ushtarak, dhe më tonë, njerën me ty e tash të dyqysh jeti, jem su ata, adin me ta gjuna e qokolatë, kështu ka njerë se mas të juptës me njëherë, si fëmije kujtej ushtarët, ka lejshin me ato auto blindat, e na i këshyëshmë si gjinoa, më nuk t'i dhimshin. Po t'i bëm kujtuar si fëmi, na i qokolata, na i diqka, na i lejshin. E dy qyrë t'i i këshyëshin, kër shkeshin një dërëvist, e këshyëshin qatë ushtaren, qatë frim të apjo. Nuk e këshyëshin amu qaj njerë e vendosa him punën se jo. Edhe nuk kam pasë shumë stres të qaj e pjesë. Jumë kur shumë, veç kam pasë që me kalzu, qatë di, qatë mëna me bu. Po ndo me thonë Niko Riku, data kër e kom njës punën në Radio Këfar, po bërën gati 5 vjetë, që jenë pjesë një familje që si staff nuk është shumë e madhe, po jena familje shumë e madhe me njerë që në angojnë, se dëshysht bërë njerë të shpisë ka njerë, që është me në gjestë 2-3 ditë mësë me folë me një njerë që ke folë ma herët, të mund nga, vjen si kur tezët halat doj që i ki jashtë, që dhe qa u bujë se lajmë ru. Kështu që është një pjesë që unë e kom gjithë shumë vetën, se radio është shumica muzikë. Po folim pak edhe për shokun e Ardit, Mirdonin. Një eksperiencë që e ki me Mirdonin është Studio Old me Ardin edhe Mirdonin. Po, është studio jone parë, është e periuda e pandemisë kërë e kena opë studion. Shumë e patëm doshtë, dhe më thonë, me bu një studio, se nuk ishim të punu live në për neja, dhe dëshim të ishme ku në prezent, u quve qëllëm një studio, bam, pandemija, nashkoj këtë investimin, dhe më thonë, kur gjëheq. Po e në momente shumë bukra që i kemi kalu, dhe më thonë, edhe me kolegë tjerë, se edhe nëse nuk kena prodhu shumë, kena shku shumë studion me umledhëshim, dhe më thonë, me aty s'kena guzu shumë umledhë shumë njerës, po se dhe studion shumë e madhe. 4-5 veta dhe bëjshim muzikë, dhe më thonë, që aty. Qatë mungesën që e keshe që si e live të këtë në para publikët, e keshe në studio, kënojshe, festojshim një farë forme, ka njerëveshin këto me letë njëftima, kur guzën me dalë, kur guzën me dalë, na e keshim qatë farë luksi që rrishim studio, flajshim ka njerë që aty. Kena kryu edhe do kovera që na ka një mu mas nej për mëra njoft njerëzit për mjanis me bu muzik live. Për që ata edhe pjesa e Odd Studios e kom shu një vend shumë deçan zamër, edhe e di që edhe kur do kena me pasë, kena me rikëthy edhe djetë tjeshtë me pasë një vend ku kena me shku veç nëse jo me kryu komplet kongën, pak të një idej me bu edhe një vend të këki chill, ku kalen kohët mirë me shëshni. Po, ma shumë patëm investu të dizajni, e të emnjet, e sa nëse sa pak teknikë, se dhe ishim u dukt, ati dhe ishim u dukt, dhe me këtë gjithë këta. Nëse, dhe ajo është më rëndësi, si kur duket mirë... Po, dhe ishim u dukt mirë në publik, të imajë, të kolegë, dhe me këtë gjithë, ati në këta, po, seriose, jo që qëfar logo, që qëfar kështu, edhe ma pak me kartela zonit ka 50 euro, dhe ishim me punu, po, e po, am që si nuk investojnë a heshtë, tash pasionin të tjertë e kam punën e vetë në për studio, në shkoj që aty edhe për me folje, për me knu këta se kam problem, më dhe vishë ka njerë bje pjovë të prej, do të më manojnë, më dhe të bolëse e të prove. Ok, s'ka problem, do të me shkri atë farë artin edhe ku do që ti një është mirë edhe Mirdoni, gjithashtu edhe një pyrje të fundit e kam, ose me thonë dy. Zdjatë karoha me këshyrë në Twitter, u ku një temë shumë që u diskutu, u ku mes te edhe Shqipës, një lojë romance, a ka pas diçka të vërtetë për anës tante? E di që ta kam bu këtë pytje, po... Jo, shumë herë ma kam bu këtë pytje. Faktin që të herë mu ku në sa maj sinqerë. Nashta edhe, nashta jonë që jam të kuptu këtë termin romance, nashta njerët tjerët... Se po mendoj që njerëzit jonë obsesionu që ka që shumë. Po me ne aftër si e. Njerëzit në Twitter. Unë menej që kena një energji shumë të mirë me Shqipën, jo veç shumë, po edhe Mirdoni, unë edhe Shqipja Mirdoni kena pas një energji shumë të mirë edhe në Big, edhe menej që kjo ju ka jep njerëzve energji shumë të mirë, edhe tani e kanë lypë edhe jashtë Bigut, nda kena raporte shumë të mira me Shqipën, edhe tash në film nuk jena bashkë, këshim vendosë me bu një film. Se më kanë shku dhe për film, po e shoj që sidomos në Twitter ka shumë postime që ala videot e Big Brother i bojnë bashkë, edhe mu mbojë qefi, nuk më pengon kjo sens, e di që dhe me thuna kena jep diqka që njerëz me na dosht, edhe nuk kena jep kur gjo që nuk bën. Edhe nëse kishë ndodhë në e romans, nuk e shë diqka të gabume, po nuk ka post,
unë menej që 24 ure në akun kamera, menej që kaq kena mujt me ebrej që s'ka pozi që ka t'il. Kom shumë respekt, shumë dashni për Shqipën, së është shumë e mirë, po nuk ta kanë me, me kalzu. Me thonë që kena pozi që ka, se s'ka pozi kur gjo. Okej. Okay. Soj t'i tipi, së është një po. Okej, okay, okej, okay, super. Ardi, falim dirit shumë. E pyqe e dytë? Qaj, oke, okay, huna e filmit. A, e Diego a pyqen. Ska problem. Ardi, faleminderit shumë që ishim privé edhe që i ndajte bashkë me neve edhe eksperiencat më të rëndësishme të jetës tënde. Të uroj shumë suksese në karrierë. Faleminderit shumë. Edhe shihemi. Krejtasia që jam ja, kështu që shihemi era vetëra. Faleminderit.